jemi rikthyer pas humorit. Do të vinë në vazhdim një personazh tjetër i veçantë. Jetën e tij e ka kaluar në shkencë, në diplomaci, në shërbim të shqiptarëve, në shërbim të kombit të tij. Zonë e zotri, për ju, për ne, për të gjithë, zotri Halim Hyda. Ajde, Halim, një sërë. Karriga për juve. Mirë se erdha ambasador. E di që s'pëlqen fjala e parë ambasador më njëherë më thon, po. Mirë se i gjeta, përshëndetje për juve, përshëndetje për shikues të Radio Televizion 21. Si e? Mirë, falënder, mirë. Si kalove rrugës? Mirë, mirë. A erdhën nga Kumanova sot an nga Shkupi? Nga Shkupi, nga Shkupi. Nga Shkupi. Po. Mbarova orarin e punës edhe erdhe për Prishtinë, a? Me thon drejt pak më herët dolëm. A më herët ke dalë? Më herët drejt. Po, kemi drejtë se punët e tona si vonë krukush, si do qoftë, do t'i krymë punët, ose më vonë, ose më herët, edhe ashtu. Juve diplomatëve, se tash, ambasador, konzul, zavendës ambasador, diplomaci të njetën, ko gjajeni do si të mdhaja, guzojnë mi au prish ka paka? Mi u shikuar arë dhe juve atje? Regullat janë të njëta për të gjithë. A, regullat janë të njëta për të gjithë. Shkollën fillore ke kryer në Vendlindje, a? Po. Aty në Kumanov. Në Kumanov, po. Edhe gjimnazin në Kumanov. Edhe gjimnazin aty. E pastaj fakultetin? Fakultetin dihet, dihet në Prishtinë. Prishtina. Prishtinë. Gjithë shqiptarët asaj kohë. Cilat vite ke studiu zotri Alim? 84, 5, kështu kur kemi. 84, 5. Ah, bën periudha të vështira. Edhe demonstratave dhe të problemeve të mëdha. Në kohën më Ma të vështirë. Ma të vështirë dhe ma e vështirë, po edhe njëjtë në kohë, kemi mund të themi lirë se kur kanë qenë ngjarjet ma të transishme që janë zhvillu në historinë e Kosovës edhe nga studentët e Universitetit Kosovës. A ty vazhdoj në realitet, po, se kishte nisur... Kishte nis ma herët, po zhvillimet ma të mëdhaja kanë qenë në atë kohë, po. Viti 81, po, 81 pastaj 90, në... Viti 90 të gjeti, ishe në punë, punoj e tash në Kumanov? Në vitet 90, po, ki fillu me punë në Kumanov, po. Si profesor, apo si... Jo, në vitet 90 a fillu në arsim me punu, disa vite, kështu... Pastaj, pas një kohë me aktivitete, kështu, politika... Më pas. Na u imponu në vitet 90-ta, sistemin shumë partijak, edhe kështu më radhë, pastaj kalum në mas një kohë në ministrinë e jashtme. Kem baru edhe magistraturën dhe doktoratën, pastaj në Kiril metodi në... Në Shkup, po. Në Shkup. Më barove kështu gjatë rrugës, në vitet më vonshme, apo qysh atëherë fillove minjere në... Jo, magistraturën e fillu me njëherë, si kemi fillu me punu, fillu të miremi me paraqitje, me publikime, me shkrimi nga profesioni, edhe po më të arsyshme që të fillojme edhe në magistraturë me njëherë. A kanë e ke pas mentor diplome këtu në filozofi në Prishtinë, fakultetin filozofik? Këtu e kemi pasë një Azi Azizin, profesor. A një Azi Azizin? Po, ishë. Një Gjithatë, një periudhë fillimisht ke pas fatin e mirë, me dhona dhe Fehmi Agani edhe këta. Po, kemi pasën, po në atë kohë të shtu. Ka qenë një elit e profesore që nuk përsëriten. Që së përsëriten më? Po. A thu? Si me të thonë në vazhdim të bisedës, zotri ambasador? Ju lutëm, ju lutëm. A me thonë profesora, magjistra, doktora? Doktor ta menojnë që doktor me njitë në këtësia, qa si jo mune? Jo, vetëm nemën, kështu, si vlezë. Zotri Halim, a? Jo, pa zotri. Pa zotri. A zotri s'te donë? Jo, ku këni po mërë ka shumë dësti, a profesor? Sa po erdi një farloj demokracie, u ingranove në politikë? Sepse i kërkon të politika intelektualet që këshin baru, sidomos në Prishtinë, edhe në përvise tjera, po në Macedoni. Edhe, pastaj, shkove si kuadër në diplomaci, si kuadër politik, a profesional, apo të dyat ka pak? Në atë kohë edhe njëna dhe tjetra, po me kalimin e kohës edhe më kemi vazhdu si diplomat karriere dhe nuk kemi pas edhe realisht nuk kemi drejt
të jemi as antar, as aktiv në për parti politike, o, si diplomat karriere. Veç fillim ishtë partia i ka që kreti, ka qatë. Në fillim kemi, ka, në ministri tjashme, unë shimë nga partia, këmë shku si aktivisht i partijës, po, në ministri tjashme. Tëra e ty du të me bëndë tërheqje pe i kreti, nëse jemi të pavarë. Pa, pasta jemi tërheqje nga gjitha aktivitetet partijake dhe politike. Kret pastaj pjesa tjetër të ka shku në diplomaci. Po, po, në një farë mënyre, po. I ke një 11 punime. 11 tituj kemi. 11 tituj në realitet. Edhe... Që janë kryesisht matematikë, filozofi, sociologi, filozofi, diplomacia. Filozofi e arsimit është, problematikë e filë arsimit. Po, bile në vitin 94 kam bërë një metodikë që është për herë të parë në troja shqiptare në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, por në Maqedoni vazhdon edhe në gjuhën Maqedoni nuk ka pas një problem që e kam shtjellu, po e kam punu në koordinim dhe bashkëpunim me institutin dhe katedrën këtu në Prishtinë, në Tiranë edhe në Shkup, me profesor Maminen të asaj lamia. Edhe tash është libër universitar? Po, po, libër universitar është për student, është për profesor, për drejtor, i kështu me radhë. Për të gjithë këta që kërkojnë njohuri në këtë lëmi. Edhe, diku nga 300 punime shkencore të prezentuara në për simpoziume, kongrese, apo të ndryshme, goxha shumë? Po, jemi, me jësën drejt, e kemi marë seriosisht atë punë edhe jemi mundua diçka me qitë ma tepër prej vetës edhe në atë mënyrë në paraqitje tona publike, kemi arrit deri dikur rrëth 300 punimeve ti kemi. Sa vite realisht të bënë diplomaci, sa aty në diplomaci jeni akoma? Po, në falë kërë logarisim diku 91-92? Jo, ma vonë, pak, diku mbi 25 vite në diplomaci. 25 vite! Diplomat shqiptar, realisht. Po. Jemi në mesin, unë personalisht, në mesin e 5 shqiptarëve të parë që kemi kalu në diplomaci. Atëherë? Atëherë prej subjektit politik shqiptarë të organizumë. Po tash, a ka më shumë? Tash kemi shumë më shumë edhe kemi kuadrat mirë, ka djemë tri të mirë që e dojnë punën. Tash të formësuar, të diplomuar, sigurisht. Po, gjithandej. Shumicën e kohës, në realitet, tanë pjesën e diplomacisë e ke bote Gjermanofolsit. Po, shifin, në një farë mënyre, jëmë pak ma i specializum për Gjermaninë, Austrinë dhe Zvicrën. Kurse me shpirt Zvicrën pak ma shumë, pasi si nxënës, pastaj si student, edhe pas studimeve, ko pas kove, kemi kalu në Zvicrë, kemi punu dhe kemi jetu. Gjatë verës shkoje si student, me punu atje, me siguru paret, më ardhë më shkollu në Prishtinë pastaj. Po, sigurisht. Që ta dëgjojmë nga gjeneratat e reja, kështu se sa e vështirë ka qenë më shkollu, sa e letë është sot me drasht. E kështë mësu gjuhën Gjermane më herët? Po, gjuhën Gjermane paka shumë e kemi dit nga jo që tash se si nxënës kemi jetu dhe kemi punu në Zvicër, po kur shkova për parë në 98-ën si konsul i Republikës Maqedonisë, shkova në një farë mënyre me mësu, e vazhdova me studiu, diku bënë një 8 semestra gjuhën dhe kulturën Gjermane në Zvicër. 8 semestra gjuhën dhe kulturën Gjermane, ato logaritë e shkova në fakultetë, mama, po? Në një farë forme, si forme fakultetit, nuk është me ato diplomat e regullta, po kemi pas provime regullisht pas gjdo semestra. 8 semestra, 4 vjetë? 4 vjetë plota, po, 8 semestra. Edhe, tash, i e Gjermanofolsë? Po, në një farë forme edhe sa i takon gjuhës, po edhe kulturës, për kulturën Gjermane në një farë forme jemi ma ekspert. E pa drejt kjo, ju i Kumanovës, unë i Prishtinës, ju me ditë Gjermanisht, unë e jo, kjo përkogja e pa... Shumë i që në kohës, ma shumë këni qenë si konsul, si zavendës ambasador, në gogja përvoj e gjatë, edhe plot vështërësi. Me gjitha të më herët, si partia prosperitetit atërishitë, ke qenë një ndër emrat më prominent në Kumanove, në Likove, nga ta... Ta shikë, jo, PPD-ja vazhdojnë me egzistu? Jo, me kalimin e kohës,
O shkria? Unë isha si koordinatori i këshilltarëve shqiptarë në Kumanovë, dy mandate kam qenë. Në komunën e Kumanovës. Për arsye se në zgjedhjet e para nuk ka pas ndarjet komunave rurale, vetëm ka ekzistuar Kumanova edhe në atë formë kemi qenë të organizuar. Me kalimin e kohës tani ndrrun planet edhe u ndanë në 82 komuna Maqedonia. Gjatë kësaj periudhe keni pas edhe momente shumë të vështira të rënda në të shtetë ndërtuarit Maqedon, po ku po synonit që shqiptarët do të jenë shtetë formuës edhe kishte shumë vështërsi në fillim. Po ideja dhe angazhimit tim personal edhe me miqtë edhe shokt, në fillim ka qenë ajo që nga sistemi monist kemi qenë të shtypur më shumë se gjithkush në ish Jugosllavi dhe nga ajo që të punojmë në avancimin e të drejtave shqiptare, angazhimi im personal edhe i shokëve të mi kemi qenë në drejtim. Po, ishte e vështirë, sigurisht. Ishte shumë e vështirë. Ka qenë një kohë e vështirë, shembull në vitet 88, demonstratat në Kumanovë ndodhen edhe në atë kohë mbi 600 të burgosën ishin vetëm se kërkun shkollimin e mesëm ta vazhdojnë nëse ta në gjuhën shqipe. Ishte periudha paralele me shpërzira, ishte të mërshme. Ama kjo ka qenë vetëm për Kumanovën, për arsye se Shkupi ka pas shkollë të ndarë në gjuhën shqipe, Tetove, Gostivar, Mosklasi, Mato, a Kumanova nuk ka pas asë një shkollë në vete në gjuhën shqipe. Edhe për atë arsye, tentun edhe bënën kombinimin e përzirën e paraleleve dhe të gjithë profesorët ma eminent u largun, nuk dashëm të punojnë në gjuhën Maqedonit të dalim para nxënësve shqiptarë. Edhe, thjesht u largun. U gjetë modeli si me i largu. Po, u gjetë modeli për t'i largu. Edhe me lënë. Edhe gradualisht për t'i mbyllë paralelet ose mësimin shqip në Kumanovë. Momente vërtet vështira, të rënda. Shumë momente vështira. A ishen arsim atëherë, atë ndodhe kjo? Jo, në atë kohë nuk ishim. Në vitet 90 kur fillum atë e vitin 90, mujt e mungull, heq me punu? Ja, nuk nga pranojshin, disa vite kemi prit për punë. Për punë? Pa. Pse kishte shumë kuadro dhe s'kishte nevoj për... Pa, në thojza. Po gjatë organizimit politik, e keni pas momentet vështira, se një ditë për i ditë është në realitet në Likovë dhe filloj, thjesht lufta për lirin përfundimtare të shqiptarve në... Edhe sigurisht keni pas momentet fështira e të ronda me... Po, shive ato kanë qenë momente shumë të ronda me... Po, unë në ato kura ishe në Zvicër, në shërbim në Zvicër. Kur filloj lufta në Zvicër të gjetja? Po, në Zvicër. E shumë interesant. Tashi, lufta zhvillohi dijen, thjesht mes shqiptarëve dhe Maqedonëve. Kjo ishte kështu, e vërteta. Po ju si silëshit, si gjendëshit, se dhe në ambasada në keni qenë të përzirë? Shife, ne kemi vazhdua dhe kemi punu në shërbim qytetarve të Maqedonisë, edhe pa dalim, po dihet se Zvicra dominon me shqiptarë, edhe shifrat edhe sot nga Maqedonia diku e kaloi 100.000. Mbi 100.000 shqiptarë janë në Maqedoni. Në Zvicër nga... Ato shifra flasin nga Maqedonia. Ta është sa ka Maqedonë së shqiptarë, me shifra nuk i kemi nga Ministria jashtë me Zvicër. Nga Maqedonia? Nga Maqedonia, po dominojnë shqiptarët. Dominojnë shqiptarët, po sigurisht në... Keni punu shumë këtë drejtim, bile më bani përshtypje që një shifra atje ledzova të punime të e dikun që 2.6% të banorëve të Zvicës janë shqiptarë. Po, flasin shqip. Maherët kanë dominu gjuha sërbo, kroate ka dominu në Zvicër, tani dominon gjuha shqipe. Nani, a dojnë me omarë një parë? Pas italianve vim ne. Me njëherë. Do më thonë, gjerman, francez, italian dhe vim ne. Po. Kemi drejt me kërku do drejt, ata bojmë një farë qyshit tonë atë. Me kalimin e kohës. Me kalimin e kohës! Me gjithatë, një shtetë me dy etnita, shtetë formu se na kemi fillu me i harru, se kemi jetu dikur edhe ne, a është e vështirë me punu, me bashkëpunu, apo ju punoni profesionalisht edhe ma nuk... Në vi profesionale nuk kemi probleme, i krymë punë si duhet edhe kështu nuk...
Shumë vite në diplomaci, a ke, sa ke, e ke krijuar opinionin tënd për diplomacinë? Se ne shqiptarët, jashtë Shqipërie, po dhe vetë Shqipëria, diplomacia e re, kështu në... Me thonë të drejten, mirë jemi, po nuk jemi aty ku duhet. Ende nuk jemi aty ku duhet. A mendon me ngritje profesionale, me pregatitja, po kemi probleme se s'mund të mbrojmë ato që ka duan të mbrojmë? Të gjitha komponentat vinë shprejhje, edhe pregatitja, edhe niveli, edhe... Të gjitha nga pak. Edhe ajo animi partijak njëna tjetra, kështu që nuk jemi aty ku duhet. Në gjatë saj periude, sa ke punu në diplomaci, ke pas kontakte, sidomos mas e kemi shpal pavarësin na me diplomatët e Kosovës, sa kanë përfitua ta nga kontaktet me ju, nga përvoja juaj? Një gjotë duhet të them që se kom përmend ma herët, para intervenimit NATO-s në Kosovë, në komunikim më ka interesu kjo se në gjithë një gjak jemi, pavarësisht kush ku jemi, më ka interesu në komunikim me diplomat nivellit matë naltë, se atë do të intervenohet në Kosovë. Të gjithë, nga të gjithë, e ka marë përgjigje negative se jo. Diplomat të tjerë? Po, diplomat të tjerë, po thonë. Për intervenimin kur ishte... Kur bisedoj? Po. Më thonë nga ata Gjerman, Zviceran, Francez... Nga të gjithë që këm pasë komunikim, ka qenë interesim të marë informata se a kanë prej shteteve tyre, a kanë informata se do të intervenohet në Serbinë. Në të gjitha rastet kam pasë përgjigje negative se presion mund t'i bëhet, po nuk ka besu as kush se do t'i intervenohet. Do t'i intervenohet. Atër doli, pëmënoj, tash ishte UÇK-ja, NATO, Amerikanët, Anglezë, krejta bashkë dhe... Sa e akceptojnë vërtet situatën e shqiptarëve, gjendjen e shqiptarëve, që jemi kështu të ndarë në 5 shtete, diplomatët tjerë, me cilët kje shumë përvoj, se në Zvicër, me pa tjetër i këta ku gjithë diplomatët, a? Në një farë mënyrë, po, në një farë mënyrë, po. Shqive, paka shumë nuk t'inglon shumë kjo, sidomos të Zvicërës, unë në Zvicër 3 herë kam qenë, zyrtarisht në Austri kam qenë njerë. Zvicëra edhe ashtu prej 3 kombëve për rrëth, prej Gjermanëve, Francezve dhe Italianve, edhe te ata paka shumë t'inglon kjo ndamja, nuk i pengon se ata janë jetojnë në Zvicër, shemull Gjermani... Me një harmoni që... Me një harmoni që... Me 100 vjetë. Me 7 shekuj. 7 shekuj. Në 1291 ka fillu shtetësia e Zvicërës. 1291, kur vdes perandori i fundit. Po, 1232 na kemi pasë universitet, profesor, më falë, profesor, ambasador, kështu në... Qka është kjo farë padritësi, kështu ata 700, sa vjetë shtetë në hale? 702 vjetë shtetësi në mrojnë. 702 vjetë shtetësi, ajajajajaj. Kur ti bojmë 702 vjetë shtetësi, na, sa vjetë kome i pasë unë e more, sa bëj bjenë? A, profesor Nazim? I ke taku, vërtet, një përvoje veçantë kjo takimi me të gjithë shtetet, për shamull, i ke taku sigurisht edhe ata indianë, kinezë, e rusë, do më thanë... Përshtypjet më të mira si njerëzë, më kanë lënën në takime ambasadori i Kinës që e veqoj, edhe në publikimet e mija e këmë përmendën, ambasadori i Japonisë, në një farforme më kanë lënë përshtypje kështu më të mëdhe si njerëz shumë të mëdhej edhe si diplomat shumë të mëdhej. Tash, me politikën e Kinës nështë ne, edhe unë personalisht nuk pajtona, po si njeri, po thëmë më kanë lënë përshtypje shumë... Kuadri përgatitur, po, qas janë ndaj neve, ndaj fatit tonë, zakonisht i këtyne ose, a kërkonin me njoftu më shumë? A i njoftonit, a bisedonit? Kur rrit diplomat me diplomat në takime, edhe në të gjitha format e takimit, mundohen me marë informata për gjithë shka mundohen. Tanë kohën, edhe në drek, edhe në konferenca, ka do që një rast, sa do që i shkurtjet, mundohen maksimalisht me marë informata
rreth zhvillimeve në vendin tonë, në rreth e kështu më gjithë. Diplomacia, është një shkollë më vete? Është. Sa o përgatitën të fillim ju për diplomaci? A përgatitën i kështu, thjesht me segmente, me staza, me... Regulisht, në diplomaci, regulisht mbahen konferenca, mbahen seminare, gjithka në përbot. Edhe, sidomos, për trejt, ka tash në këtë kohë shumë ka organizime. Ka do regulisht në përbot mbahen organizime edhe, kurse unë personalisht këm pas fatin të jem në Ministrinë e Jashtme të Gjermanisë, në Bruxelles, në Vjenë, në pregaditje profesionale. Në para pregaditje për me shku. Gjatë këti formësimi, profesionalizimi, a ju pregadisin për të gjitha dhe për paracitje dhe për levizje skenike, protokollare? Për shdo gjë. A janë landë me veta ato që mësohen? Të gjitha në formë të përbashkë, po krejta janë në një formë kështu të organizume me plan, me protokoll, me krejtë. Këto levizjet si puna ime që qesë shumë me duër me a lexohen? Krejta levizjet, edhe ullja, edhe kur ullesh në ndreke, në darke. Qështë ullun e qështë e lexan? Shumë mirë. Mirë, po juve? Po, deri dikun mirë. A deri dikun mirë? Sa ke një mujtë, paka shumë thjeshtë, ka uzen shqiptare me prezentuar në për krit këto vite, në për dhe, se po themi, ju gjithmonë keni përfaqësuar Maqedoninë, po keni anë nga pjesa shqiptare, dhe a keni pas probleme në këtë drejtim? Jo, ne, kur jemi në detyrë, jemi si diplomat Maqedonisë. I Maqedonisë. Po, edhe gjithë shka përfshinë në kuadër të asaj, po jashtë asazave nuk dilet. Me diplomatët nga Shqipëria dhe Kosova i një taku, sigurisht për herë. Ato me ambasador dhe diplomatë të Kosovës edhe Shqipërisë, takimet regullta kemi pasë. Të regullta. A në kon takimet regullta veç misore shëqërora, a keni bodhën e fa strategjie që të prezentojmë Shqiptarët sa ma shumë të... Në raste kur kemi pasë, edhe, më falë, në vizita... edhe nga Kosovë, edhe nga Shqipëria, edhe nga Maqedonia, ne kemi qenë së bashku të tretë, profesorës. Të tretë? Në shdo vend. Në një vit, tash i vitis më kujtohet, e keni organizu ju tri ambasadat, një koncert humanitar për studentët e varfër nga Kosova dhe ka qene jashtë zakonshme, ishte ambasadori shqiptar nga Shqipëria mam, ambasadori shqiptar nga Kosova dhe ambasadori shqiptar prej Maqedonije. Kështë ishte shumë e bukur, e? Në shqieve qanda, e? Ishte një andër e realizuar. A kështë menue vetën si diplomat nëjëherë, kur ishe në zëndës student në Prishtinë? Jo. Student Prishtinë që kur je këthy për Kumanovë, ke menu qysh më këthy se kanë mena arrestua, kanë mena pyta, mena... Në atë kohë, po. Gjithë një, kemi qenë në atë... Se si do të kalojmë? Për te i valigjës diplomatike, është një liber që në gërthën në vetë e qëfarë? Është një... Liber i fundit, që kam ngërthuj disa tema, kam të ndryshme, kam bo një laramoni të problemeve, po në mesin e asaj është ajo ma interesant se që ka mund mësojmë nga Zvistra. Nga Zvistra mund mësojmë gjithë shka, shumë shka dhe gjithë shka. është një shtetë shemull që ma i zhvillumin në botë, me inovacione është numër një në botë, nuk ka parlament profesional, ka qeverin... Edhe një kryetar këgjas, ceremonial? Formalisht është ceremonial, më është kryetari, shemën, gjdo vit me rotacion zgjidhët. Kryetari 7 ministra, janë e udheqin shtetin, pas avensa, pas gjo, dhe kryetar, kryeministr është një prej 7-ve, gjdo vit në rotacion zgjidhët nga njëni. Si model, si u dheqin shtetin ashtu, a i kanë të përshkruara gjërat, qash mirë sa që gjërat hecin, levizin? Kanë shërbimet, po nuk kanë zavens ministra, shemull nuk kanë shofera personal, nuk kanë truproje, uhtojnë prej shtëpis dhe në pun me tren, me tramvaj një në tjetërën, kështu që nuk, protokolli atinve nuk është si në Balkan, shemull po kalon ministri, gjithë rrugë blokohen, pse me
automjete duhet ndalen çfarë raste ndryshme, shembull mund ndodhin. Ato gjona nuk ishe afas në Zvicër, as në Gjermani, as në Austri. Asi ku vënë unë takime ata, po mire kese, këtu një me ministrat edhe krejt këta burshtë të tasit i zjedhin gjitha problemet. Po. Na i zjedhin gjitha problemet edhe ta s'kan kohë, do të me bloku rrugët me sirena. Për të mërin në punë ose në shtëpi kur këthejen. Po mi aprish në injonit taj ministri mundet me rehen në trena, diqka ka rrezika, s'ka të pruje bashkëqe? Ja, nuk kanë. Nuk. Asë nuk ndovë? Asë truproj, asë qofer, asë uthojnë si gjithë qytetarët që shkojnë në punë vetë. Në këtë sistem tyre, që ka të ka interesu ma shumë? Edukimi, shëndetësia, ekonomia, politika, diplomacia, për në Zvicër flasë? Për në Zvicër ma shumë, në fillim, kur kam shkur në fillim, më ka interesu arsimi, problemi arsimi të na dhe atje, dhe në një farforme kam bon një studim, kam librin e dytë të botum, kam bon një studim të asaj se organizimi të ne i mbledhe prindore, thiren mbledhe prindore, mësusi klasës, kujdesari klasës, 3-4 nxënës, 10 prind nuk i kin mbledhe. Edhe këtë problem e kam, me muje kam studiu në Zvicër, kam qenë edhe kam marë shembujt e atjet edhe në qëfar forme duhet të bindën prindet tanë për qenë prezent, se atje jo veç që shkon prindin mledhe, po të dy prind, nuk ka mledhe që nuk marrin pjesë të dy prind, edhe nuk ka rras shembujt... 5 nxënës a 10 prind? Po, 5 nxënës 10 prind. Po këtu me të thirë prindin, është momenti ma mos vetë të ka thirë prindin... Po problemit e në është se paka shumë, edhe prind nuk i baj fajtorë për arsye se shemë në kujdestari i klasës i pa përgaditu, në delë para nxënësve dhe i thotë fëmija jot i ka shemë 5 dopta, i ka 50 mungesa para krejt edhe ja merë ftyrën edhe në qëmon e përbuz prindin edhe i prind mo nuk merë gudzim mo me arë para prindve tjerë me mon pjesë në mbledhe kur arsimtari nuk ka kujdes mos me... në në qëmunë deri në atë nivel prindin. Në të më thonë, do tjetër qasje, Këtë qëra qasje, për gjdo fëmi, shemëll, mund pregaditët, pos... Nëse ledzojmë për të i valigjes diplomatike, do më thonë, përfitojmë shumë që kanë nga jeta, nga segmentet e jetës Zvicërana, ata që e pretendon e ki dëshirë me sildë, edhe në Macedonijë, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe... Qatë shaj periude, sigurisht ke qeni martuar, apo? Po. Se po shëtë vuj mja në reshë letrat dikuj. Ja, ja. A kërkojnë shqiptarët mja në reshë letrat, më nej me tut, më nej dolover, më nej sa i atë në... Jo në shqiptarë, balkanast. Ja, shqipe maherët, ju thëmë drejten, regullisht edhe në mjetit e informimit edhe krejta, mas shumë të shqiptarët ishin në kontekst negativ. Tani, në... Shumë pak ka raste tila, gjithë një flitet për shqiptarët në biznes, në vend, gjithë shka flitet në kontekst pozitiv. Pozitiv. Po, po. Të një popull që, e gjeti venin u shkollua, heci, se s'na këshin lanë, më profesor? Jo. Në, po të thamë profesor, së dip se më pëlqenë kështu ata që doktorujnë me qenë profesora, ishkon mirë, se në lëmine vetë të japin gjërat bukura në... Sa ke mujtë kështu aktivitete përveshën në koncerte kështu, që kanë qenë zërtare, me qenë afer me shqiptarët në mbrëmje, në koncerte, në aktivitetet të tjera, si rrëth ditës flamurit, rrëth aktiviteteve që më vonë erdhen dita e pavarësisë Kosovës, a keni pas pengesa kështu në këtë formë? Jo, në të gjitha organizimet kemi marë pjesë si tresh, gjithë ka kemi qenën, po edhe komunikime me diasporën është një punë shumë e modhe që duhet pa tjetër të bëhat, se të gjitha donacionet, investimet, të gjitha punë që mund të i bëjë një diplomat, nëse së është në komunikim të regullt me diasporën tonë, fështirë se mund të ketë suksesin. E ka të fështirë. Si janë të organizu me komunitetet, jo të Balkanit, nuk më interesojnë, komunitetet tjera, dhe a keni pretendu që komunitetet ju në të jetë organizuar në atë formë, në bifjallës popujt më të përparuar që janë, se pa tjetët që ka italianë e gjermanë janë edhe vendorë, po kanë edhe diasporë, do më thonë, a keni mendu, a keni bëndë në hirë në koncept,
me ia ordinu mërgatës ton, se si të organizohet si komunitet. Edhe si do duhet ishin të organizuar, me çfarë lidhjesh, a veç vendore këtej, apo edhe me ato vendore të venit ku janë? Jo, tash në atë aspekt, ju thëm drejten, vetë diaspora shqiptare është organizume në të gjitha poret e jetës, edhe vetë i kanë gjithë ato kanalet, gjithkun janë prezent. Po si komunitet, e kam fjallën, a kanë të drejtë që të suportohen, se pa tjetër kërkon suport materiale, suport edhe politike, vendore, kështu, prej të dyanve, edhe prej shtetit om, edhe prej atyre, a keni mujtë ju me ju gjithë modele se si të organizohet komuniteti ju? Shive, për ndihma konkrete nga shteti jonë është pak e vështira. E vështirë, krejtë, po karallak, po. Po anë e? Në tonën tjetër ku është kërku shemë ndihma jonë, për krajë jonë, shemë në komunikim me institucionet e tila, edhe në projektet, kemi pas raste që kemi ndërhy, kemi ndimu, kemi ndërmjecu. A është përvoj edhe për të tjeret, për këtat përparuarit, nuk po flasë për Balkanin, që komunitetet jenë të organizuame në nivel politik, partijak, apo janë komunitetet të organizuame? Jo, në vijë... Pikisht kjo më intereson. Vetëm në partit që egzistojnë, a kështu në vija nacionale nga komuniteti, prej nga vinë, jo. Shamull nga kemi edhe PDK, edhe LDK, edhe VV, edhe... A kanë kështu popuj tjerë këtat përparuarit flasë? Nuk mirën me. Vetëm si komunitetet. Vetëm si komunitetet, po. Dhe në partit aktuale që janë dhe egzistojnë atje. Fëmijët atrami shkollu kryesisht atje janë në Maqedoni? Pjesërisht atje dhe në Maqedoni. Edhe në Maqedoni. Sa fëmijë ke? Dy vajza. Njomza dhe Linda. Njomza dhe Linda. A janë kryesisht që kjo gjenerata, po? Matë rritura. Qëfar kanë studiu? Gjermanishtën. Gjermanishtën. Në më thonë, në shpinë tu i tash aflitet, shqipa gjermanishtë, se... Me i thonë drejtë... Kur zinë e mingush, diçka gjermanishtë e zjedhim, ha? Shive, ndoshta nuk është modesti, me thonë, po e thëmë, se emisioni ju është i regullë në familje dhe në shtëpinë time, pjesa tjetër për lajme, për do një situatë që e kërkon për t'i përcjell lajmet, shumë në regullë. Pjesa tjetër, gjermanisht, për cilët aktivitete, gjitha ato që duhet për cilën në gjuhën gjermane dhe programet e gjermanisht. Në aspektin profesional, sigurisht, të bisedoni. Po, zonja? Zonja është profesoresh në shkollë fillore si pedagoge dhe... A tje punoj, kështu? Jo, tje nuk ka punu. Po ka qenë vetëm herën e parë kur kam qenë, pastaj tani Masanina ka vazhdu në Maqedoni të punoje. Au, që ndërë, leviznit në të... E kush këndërë në shpit juve? Ha, a këndërë në kush? Jo. Për juve për shihet që jo. Njëmë zakurisht e në shkollë fillore... Ka pas këndu për shkollën e kështu më ratë. A kështu? Po, në programet shkollës. E zonja, ashtë vesh nuk të kënona? Kaj herë, po, të në vërët. A po shkruun? E kam inspirim dhe jetoj kër shkruj. A, vazhdojnë, do më kanë vazhdojnë më shkruj. Po. Më shumë akoma ka filozofia, sociologia, pedagogia, apo... Jo, tash për diplomaci më... A tash për diplomaci më shumë? Dë tituj të fundit i kemë në diplomaci. Për diplomaci. Po. Tash, a janë të promonës refimtara, apo janë libra ku mund të mësojnë për diplomaci të tjeret? Po, me i thonë drejten, ajo, libri para fundit është diplomacia dhe kultura politike e munguar, është... Diplomacia dhe kultura politike e munguar. Që ka qenë shumë e munguar, ashtë të vërtet. Indëruar Alim, ishte knasi që të kisha musafir. Faleminderit edhe për mështë. Knasia më e madhe ishte për faktin që në kushtet më të vështira të rënda, një djalosh i ri, dikur, jam synë rrugëve edhe të shkollës edhe të universitetit me 1 milion vështërsi dhe sot e kemi edhe diplomat, e kemi diplomat shqiptar, e kemi model të mirë, e kemi... Doktor, që mundet me radhonë mësim në një universitet, dhe jemi krenuar që të kemi. Falinderit edhe për juve.
Shkojmë bashkë. Në të një minutë.